Kena dalë të policia për një mesazh sensibilizues për gjithë banorët e Kukësit, të rreth rrotullimi i komisariatit policisë, hajde pak se sa ta bën një ndryshim, nuk i di kush i ka ndor këto ndryshimet e udhëve dhe të këtyre rrethave, tabelave, të kave. Edhe pse këtë rrethin e kena pak shtrenjtë, kështu nuk e kena bash në qendër, po s'ka problem, duhet me policisë nga sot, domethënë, siç e shihni edhe shefin këto që ka dalë me ndërgjegjësoj njerëz, është vetëm një drejtim kundër gjobitin policia, kanë dalë policë këto për me na ndërgjegjësoj që nuk lejohet më me hinjane, siç shihen edhe tabelat, e kanë bllokuar nga sot. Sot shefi ka dalë këto për me ndërgjegjësoj njerëzit, në fakt për mi paralajmëro që nuk lejohet me himë në qëtot për të gjë. Gjithashtu në gjenë rastin më bon thirrje edhe ato si i kanë makinat e parkume me turinjë tek ne, duhet mi drejtohu mi kthej me turinjë kasahati, se nesër ose mas nesër fillen mi gjobit, që t'jeni ndjeni për këta dhe mos theni sepse na ka gjobit policia, pasi që policia në faktikisht për sot atë e bon punën e duhur me shumë mirësi dhe shefi atë në shoh i shkreti ka dalë sot gjithë ditën të paralajmërojnë njerëz për mos me himë që ne. Do me thonë për gjithë rrethin e Kukësit nga sot nuk hinjet nga policia me shkute sahati.